Zotin do të me dash, qysh kërkan aj me dash, e qysh ka mundësi me pasu pejgamberin, pa falë namaz. Kërse aj, fjallët e para, dhe fjallët e fundit, krejt fundit, pa dhe në shpirt, namazin. Pasha Zotin, sen nuk kapi dynjas. Dhe se kjo dynja të lenë balët në lëqë. Ku edhe është njën dhe Allahot? Nuk mund të implementohet, të zbatohet dashnia ndaj Zotit në kuptim të plot, në kuptim të plot, të dashnis pa namaz. Nuk mundesh. Që qa? Ata të cilët qëkojnë, ata për sufit ekstrem që bojnë hu, këse i përpjete ka 2 kg njërë si qesin. Këtë qëllë i bojnë, me gjive, me teshe, me këtë. A pretendojnë që dojnë Zotin? Dhe afrojnë të Zotin. Ata që shkojnë prejnë për Shën Gjergjë, kurbana, të teqët e tyrëpët, a këta dijonë, a pretendojnë që dojnë Zotin? A pretendojnë po. A po? Dhe ajë, kanë. Kanë pe dashni që kanë dojnë Zotin. E pranën Zotin që a dashni tina? A dohet me dashtë Zotin që ashtu a? A do të me dashti simbas tekeve tua, do të me dashti Zotin që shkërkën Zotin. E shë punë e besimi që shë është të këni muslimant. Pas shka ne punë. Zotin do të me dashti që shkërkën aj me dashti. Sa hi dashni janë zemër, e vërtet në zemër. Por kjo në zemër kërkën, me thonë me gojë, edhe kërkën me bu me vepra. Kështu në ka ardhru Allahu, kështu në ka ardhru pejgamberi tina. Kullin këntum të hibbun Allahe, fët të bioni, ju hëbib kumë Allah. Thuaju të jo Muhammed, gjematit tënë, thuaju kejtë muslimanve. Nëse dëni Allahun, që me bo? Pasëm një mua, pejgamberin pasu. E nëse më pasën një mu, kom i dashtë juha, Allahu, la ilahe illallah. E që është ka mundësi me pasu pejgamberin, pa falë namaz. Kërse aj, fjallët e para, dhe fjallët e fundit, krejt fundit, pa dhe në shpirt, namazin. Qërë përësie në la aj i bekuar, e aj i ndëruar, aj zëtëni i njerëzimit, qërë përësie në la më të madhe, sësa namazin. Gjeje diqka. Gjeje diqka që ma shumë ka folaj sësa për namaz. I edhe jo është pejgamberi, po edhe Korani. Një vend është përmenda gjerimi. Haqë dë tre vende. Se ka të bëhet me ndërtimin e qabës, haqë. Është se këtë gjatë rëgimit ndërtimit qabës. E namazin. La ilahe illallah, prej fillimit Koranit dhe këtëri në fund, përmi 80 herë. Namaz. O i mëtër. Po më je mirë që pëthu se këm pas ka kur që, për kësaj dynjaje dhe këthy në din të mëm, apo i e gaqme më këthy në din të mëm e mdekin e babës. Qashtu është. Në fjallorin dialektit tonë popullor, Kosovar topi se ljumë. Ty të karat bëm në kry, dhe kjo është shumë mirë. Dhe kjo është rahmet prej Zotit. Që ti me kuptu se, ama me kuptu edhe me ndije, jo që me kuptu logikisht, po me kuptu edhe me ndije nja, se s'ka kërë që për i dynjas. Pasha Zotin, sen nuk ka për i dynjas. Dhe se kjo dynjat lenë balët në lëqë. Dhe atë e bëvakia kër i e momentin më të lumëtor e më të mirën, më të favorizuar të jetës taune. Si presidenti iranian atje, bëm dëm në shkaj. Presidenti 90 milionve. Deka nuk dhe vetë fshin. Pa kur të vjen e gjeli Allahot fshin. E tani qka? Pa qka pra? Po në para se më arë, dika. E qka me punu? Namazin të pare. Po i më të namazin. Qile YouTube-en
Google-en, lype formën a mazët, qysh më falë, ose për të dë fletë formën a mazët edhe me të ndorë. Elhamdulillah, Rabbil Alamin, Ar-Rahman, Ar-Rahimin, Atena, Kulli Wallahu Ahad, Teha, Tillillah, Salavat. Edhe me fotografi, edhe me sore, me dobë, qa me kënu, falë me tojnë, botëra, ja.